Në këtë insert, do të njihemi me çiftet e zodiakut që mund të drejtojnë një biznes së bashku. Binjakët dhe peshorja. Binjakët dhe peshorja e kuptojnë njëri tjetrin me sy. Ata me shumë mundësi do të kenë një biznes që përfshin shërbimin ndaj klientit dhe marrëdhëniet me publikun. Suksesi është i garantuar sepse ata kanë qëllime dhe praktika të përbashkëta. Virgjëresha dhe Britjapi. Forca në unitet. Këtu po flasim për një çift shumë efikas. Virgjëresha është një milingon në punë, nuk ndalë së punuari dhe Britjapi është i përsosur në menaxhimin e biznesit. Qëllimi i tij vetëm është suksesi dhe fitimi, dhe ai do të bëjë gjithçka për të arritur atë. Luani dhe Dashi. Nëse këta të dy mund të lëmë pak më njëan egon e tyre dhe të bijen dakord se kush është në krye të biznesit, atëherë ju e dini se ata mund të arrijnë gjëra të mëdha, sepse të dy janë lider. Synimi i tyre është paraja dhe jeta e mirë dhe bën gjithçka për të fituar para dhe për të kënaqur shijet e tyre.